Mirë shikues ndërruar, do të ecim më tej, do të diskutojmë fakt një çështje shumë të ndjeshme, një debat të vazhdueshëm në çështjen shqiptare, siç është edhe bashkimi kombëtar. Morëm shkas për të realizuar një temë të tillë pas deklaratës së kryeministrit Albin Kurti, i cili përsërit në fakt një qëndrimin e tij të mëhershëm, duke u shprehur se përballë një referendumi për bashkim kombëtar do të votonte pro tij. Do të diskutojmë me Skype me zotin Anton Lulgjuraj, që është jurist, pedagog i drejtës ndërkombëtare, por unë kam qejf ta quaj edhe patriot. Anton, mirëmëngjes, faleminderit që e gjetë kohën. Mirëmëngjes, faleminderit juve. Është kënaqësi dhe përshëndes gjithë teleshikuesit tuaj. Faleminderit. Anton, është padyshim një temë që, siç e thash, sillet vazhdimisht në hapësirën shqiptare, diskutohet vazhdimisht, një ëndër për shumë veta, një aventurizëm për disa të tjerë. Do doja opinionin tuaj duke patur parasysh edhe normat ndërkombëtare. Është diçka e arritshme bashkimi kombëtar apo ka realisht pengesa shumë të mëdha? Unë duhet të filloj me ata çfarë ju e filluat diskutimin. Bashkimi, teza ose tema për cilën diskutuat është temë jashtëzakonisht shumë ndjeshme. Jo vetëm këtu, por në të gjitha trojës shqiptare. Ndoshta duhet të përjashtoj paksa Shqipërinë, për arsye se në trojës shqiptare është zhvilluar luftë edhe gjatë shekullit 20, edhe gjatë shekullit 19, ndoshta në Shqipëri, Shqipëria nuk është sulmuar nga ndonje armik fqinji, ti quaj kështu, të cilet njërë direkt të kërkonin që ta ndanin e latë pjesë Shqipërie që formoi Kongresi i Berlinit dhe Konferenca e Londrës. Ndërko që trojët tjera shqiptare kanë përjetuar luftën. Edhe ta them të drejtën, një prej tyre është edhe pjesa e shqiptarëve të Malixhi, ku ju jetoni. Sigurisht, shiko, kjo është ëndër, kjo ka qenë ëndër për etrit tan, për etrit themelues shtetit shqiptar, edhe vazhdon të jetë ëndër. Kjo është temë që t'jeni të sigurt, asnjë shqiptar nuk duhet të ndaloj smenduari dhe zvepruari për këtë çështje, sepse kjo është amanet të gjithë etrit themelues shtetit shqiptar, këtë kanë pasur si pikë qëllim të vetit. Edhe për të ardhur tek e fundit, tek lufta e Kosovës, që ka ndodhur para 21-22 vitesh. Shiko, të gjithë ushtarët e UÇK-s, përfshin gjithë shtabin e përgjithshëm, gjithë ideologët e asaj periudhe, nuk kanë pas mendim tjetër, asa ndër tjetër, përveç bashkimin kombëtar, që nën kupton, sepse duhet mendoj është e ullës që ta shpjegojmë pak, bashkimin kombëtar ka nën kuptuar dhe nën kupton, bashkimin e Shqipërisë me Kosovën dhe të gjitha trojeve të tjera shqiptare që janë përgjatë kufive të shteteve fqinje që rrëtojnë Shqipërinë. Këtu përfshim Serbinë, Malin e Zi, Macedoninë dhe Greqinë. Sot për diskutuar... Pra, e ashtë të quajtur është Shqipëria e Madhe? Jo, nuk ka. Jo, unë e kam kundërshtuar edhe vazhdoj të kundërshtoj, deri sa ta shoftë që shumë të tjerë, ndoshta studiues, ndoshta analist, ndoshta gazetar, do e kuptojnë që Shqipëria e Madhe me Shqipërinë etnike nuk ka asgjë të përbashkët. Pse? Shqipëria e Madhe është tesë që neve ne kanë imponuar të huajt, edhe fatkesisht ne kemi rënë prehe kësaj, sepse kemi dy shtete fqinje që janë ndërtuar mbi bazat e panslavizmit dhe pangrecizmit. Grecia ka pas themeluar të ashtu quajtur në programin për pangrecizmin balkanik, që është megali ideja, pra ideja e Grecisë madhe, dhe të njëjtin program në një formë tjetër e ka pas Serbia, që e ka patur Naçërtanjen, pra ideja e panslavizmit, që dhe më thënë Serbia të shkojnë kufit e pushtimit të viteve 1300-1400 që
kanë qenë deri në Durrës, domethënë, përfshije gjithë Shqipëria, pra me Stefan Dushanin apo tjetë nën administrimin e Serbisë, që këtu përfshihet të gjithë Kosova, gjithë trojë shqiptarët Malzi deri në Maqedoni. Pra, këto janë ide të mëdha, të ashtu quajtura, që janë ndërtuar mbi bazën e programeve që të marrë të pushtojmë tokat. Ndërkohë që Shqipëria etnike nuk ka asgjë të përbashkët me këto. Ne nuk kemi kërkuar... Pra, preferoni termin etnike për para Shqipërisë madhe? Po, sepse ashtu është. Mm-hmm. Shqipëria e madhe është turpi madhë për gjithë analistët, edhe ata që e quen vetën studiuës, edhe gazetarët cilët e përdorin, pa përsisht duen të ngacmojnë ndikën, apo nuk duen të ngacmojnë ndikën, për arsye se nuk ka asgjë të përbashkët me ata çfarë etrit tanë kanë kërkuar, edhe ne mund të kërkojmë, edhe ne kërkojmë sot, edhe duhet ta kërkojmë. Pse? Mendoj se Shqipëria etnike përfshin vetëm kufijt, vetëm tokat, ku ka shumicë shqiptare. Për shembull, Kosovën, bashkimi i Shqipërisë me Kosovën, nuk është diçka që sigurisht që fqinjet mund të marrin për frikë, për arsye se kanë frikë nga rritje ekonomike, nga shtimi i numrit shqiptarëve, nga të gjitha këto, nga hapësira gjeografike që krijohet, sepse sigurisht se hapësira do jetë më e madhe gjeografike, se Shqipëria administrative sot me Shqipërinë etnike që ka qenë projekt të themelohet, do më thënë, edhe para Kongresit Berlinit, është gati gjysme, ose më shumë se sa gjysme teritorive shqiptare, është jashtë kufirit administrativ. Prandaj, unë nuk e mbështes, edhe, jo vetëm që nuk e mbështes, po e kundërshtoj, hapur idenës Shqipërisë madhe, se nuk ka asë gjëtë bëj, ne nuk kërkojmë se të pushtojmë Beogradin, e kupton asë Athinën. Pra, është jashtë normalës të flasim ne për, ndërko që edhe Greqia, edhe Serbia kanë kërkuar që të pushtojnë edhe Tiranën. Pra, nuk kemi ne asë gjëtë përbashkët me këtë pjesë, nuk kërkojmë ne, shqiptarët nuk kanë kërkuar. Tani, ekzistojnë dy rrugë, dy mendime. Është ideja e bashkimit kombëtar klasike, ideja klasike që ka qenë e etërve pra themeluës shtetit shqiptar, por edhe përpara, sepse nuk ideja e bashkimit kombëtar nuk ka filluar me themelimin e pavarësisë Shqipërisë, me themelimin e shtetit shqiptar. Ajo ka jetuar ndër breza shqiptarëve. Por ajo ka qenë ide klasike që të bashkohen të gjitha trojet etnike në një shtet vetëm. Ndërko kemi dhe idejën tjetër që është kjo ideja pak më modernizuar që shikoni se Shqipëria do bashkohet në bashkimin Evropian. Kjo është një rrugë që, si të themi, kanë rënd dakord një pjesë e madhe e politikanëve që Shqipëria do bashkohet në bashkimin Evropian me trojet e veta. Por unë gjykoj se kjo është një rrugë e panjohur për neve ende. Sepse ne nuk mund gjykojmë për të ardhmen që edhe për Shqipërinë, edhe për Kosovën është e panjohur. Ne kemi një aspirat që është aspirata në bashkimin Evropian. Por rruga se si dhe jemi ne bashkë në bashkimin Evropian, jam i sigur që edhe për Shqipërinë, edhe për Kosovën tani është e panjohur. Se ju i dini që unë jam në bështet si mali i desë bashkimin Evropian. Unë e mbështes, unë jam kundër parazgjykimeve të atyre njerëzve që mendojnë se bashkimi Evropian do shkatrohet, bashkimi Evropian do dëmtohet. Shiko, bashkimi Evropian ka patur kriza në historinë e vetë, që nga themelimi deri më sot. Pas çdo krize, bashkimi Evropian ka dalë shumë më i fortë. Kështu që edhe pse u shkëput Britania e Madhe, unë mendoj se bashkimi Evropian, pavarësisht tani e pandemisë, gjërave tjera, krizave ekonomike, unë mendoj se bashkimi Evropian do mbijetoj dhe bashkimi Evropian do përforcohet edhe më tepër. Profesor, të jemi pak disi më konkret për Shqipërinë dhe Kosovën pa nënvlerësuar trojet e tjera. Flitet për një referendum që mund të ndodhë, paktën kjo është ideja që elaborojnë shumë ekspert dhe analist. Është e mundshme diçka e tillë në këtë moment? Jo.
Në këtë moment nuk është. Me qenë se e kërkuat konkret, edhe unë po jem shumë i drejt për drejt e lejhabër, jo, nuk mund të ndollë, dhe po ju të regoj arsujen se pse nuk mund të ndollë. Unë, kur flasin politikan, kam shumë rezerva në diskutimet që bëjnë ata, për arsujen se ata kanë qëllimet saktuara. Ndërko që, kur vim të qeshtja juridike, kushtetuta e Kosovës e ndalën bashkimin me Shqiprinë. Pra, më përpara se të ndodhë referendum për bashkimin e Kosovës me Shqiprinë, duhet të kenë ndryshim kushtetutë. Për ndryshimin e kushtetutës vetë. Jo, nuk e kam fjalën se ndalën kushtetuta bashkimin vetëm me Shqiprinë, ndalën me çdo lloj territori tjetër bashkimin. Pra, Kosova është shtet i pavarur, nuk është plotësisht sovran, sepse ju, ne e dim se sa ka ndikim faktorin ndërkombëtar, sa është i përfshirë, sa është i futur brenda, faktori jashtëm, por që unë mendoj se për të ardhur deri te referendumi i për bashkimin e Shqipërisë me Kosovën, Kosova duhet të ndryshojë në radhë të parë kushtetutën. E në radhë të dytë, pastaj duhet edhe në këto suaza që jemi ne të rrjellave të ngjarjeve rajonale, geostrategjike, duhet kemi dhe mbështetjen e aliatëve tanë. Shikoni, kjo nuk është një gjë e vogël, që ne me një lavgoje mund të rregullojmë. Për këtë gjë, për këtë ide, për këtë aspirat, është derdhur gjak, dhe nuk e kuptojnë ata cilët nuk e kanë vuajtur mbi korris të çështje. Njerëz kanë vdekur në luftra të ndryshme për çlirimin e trojeve shqiptare. Të tjerë janë kalbur në përburgje, ndërkohë që kokat më të ndritur atë kombi shqiptar, sidomos gjatë luftës Kosovës, unë po përmend Ukshin Hotin me shok, Ukshin Hoti për shembull, e mora si shembull, ka dhe të tjerë pa fund, Ukshin Hoti ka qenë drejtor për marrëdhëniet ndërkombëtare për Ballkanin dhe Evropën i Universitetit Harvardit, dhe është vrarë dhe sot nuk dihet ku është, ku janë eshtrat e tij gjatë luftës Kosovës. Prandaj po them që nuk mund ta kuptojnë ata këtë ide që nuk e kanë përjetuar mbi kurriz. Dhe fati ynë i zi si komb është se në vend që sot të punojmë për këtë aspirat, mos të ndalojmë asnjëherë të ndërtojmë plane strategjike se si të ruajmë shqiptarët që as mos ikin nga dheu i vet dhe as mos të asimilohen. Ne merrim me gjëra banale që me beso për ne e këndejt malëzi, por jam i sigur dhe për pjesën më të malë të shqiptarëve, ku do që janë. Është turpi malë dhe gjosh 2-3 njerëz, 2-3 politikan kryesor në Shqipëri apo në Kosovë, që lavdrohen, krenohen për të arritur atë veta, ndërkohë që rezultojnë në renditjet, në të gjitha renditjet e organizatave të ndryshme ndërkombëtare, apo bashkimit e Europian me shtetet e fundit të Europës. Nuk kemi pse krenohemi për diçka që mendoj se është e shifet, është e zezë në të bardhë, që korrupsioni i lartë, arsimi nivel të ulët, ekonomia për tokë, shëndetësia për tokë, drejtësia e kapur nga gjithë anët. E për çfarë do krenohemi ne? Për ata të, për të kaluarën, për ata që kanë vdekur. Nëse vetëm ata në mbajnë gjallë, atëherë unë nuk e di se si do ndërtohet të ardhmja e këtij vendi. Profesor, është një temë që mund të diskutojmë gjatë, unë doja ndaleshim në fund edhe për situatën e shqiptarëve në Malin e Zi. Është pa dyshim një grup popullate mjaft e rëndësishme, një diaspor mjaft e rëndësishme, janë njerëz që janë shqiptarë dhe që shpesherë edhe mund të harrohen nga politika. Por çfarë ka ndodhur në vitet e fundit, si do ta përshkruanit ju gjendjen aty? Ka patur disa, po themi, përpjekje nga ana e qeverisë shqiptare për të krijuar një formë uniteti. Nuk e di opinionin tuaj për këto përpjekje dhe sa të bashkuar e shihni faktorin politik. Unë kam qenë vetë aktorë në këtë periudhën, të themi 10 vjeçarin e fundit apo 15 vjet
15 vjeçarin e fundit që jam munduar ose më saktë jemi munduar se un kam drejtuar një organizatë jo qeveritare këtu, që është quajtur Forumi Demokratik për Integrim, jemi munduar që të punojmë drejt unifikimit shqiptarëve në Malzi. Për arsye të thjesht, sepse të bashkuar zëri ynë do dëgjohet më shumë. Të përçar ne do asimilohemi plotësisht. Në për sa i përket çështjes së shqiptarëve në Malzi, që mos ta zgjasim shumë sepse kjo temë diskutimit që ju keni hapur është një temë që fillon sot e nuk do mbaroj as nesër. Edhe pas nesër do diskutohet. Po për shqiptarët në Malzi nuk ka ndonjë ndryshim të madh. Për vetë themelimit vetë qeverisë lokale për Tuzën, edhe pse vazhdon të jetë e cunguar nga faktor politik, për arsye se ende kemi disa probleme si që është përcaktimi i kufirit administrativ të territorit të komunës Tuzit, e disa gjërat të tjera me rëndësi jetike për banorët e Tuzit, që është qendër e malësisë e cila ka ngelur në administrimin e malit zi. Përsa i përket gjërave tjera, ne vazhdojmë jemi të përçarë me disa parti politike, me njerëz që ndoshta momenti ka sjellën politikë, por që janë të pa formuar nga aspekti intelektual, nuk janë njohës të mirë të historisë sonë kombëtare. Edhe këtu çalojmë ne. Sigurisht se ju mungon edhe përgatitja akademike për të ballafaquar me këtë gjëra. Dhe ka elementë që janë nevojshëm në një përballje, në një debat për këtë çështje. Po sigurisht, sepse unë mendoj se me këto çështje duhet merren njerëz që janë të kualifikuar për to. Shikoni, unë besoj edhe ju, Gjoj, nuk mund të flasim për neurokirurgjinë. Se unë personalisht nuk kam asnjë lloj njohurie dhe sa herë që unë të ftohem në studion tuaj apo në studio të tjera, unë nuk pranoj të flas për këtë temë, se nuk di. Dhe nuk është turp të mos dish. Unë mendoj se është mëkat nëse nuk di dhe thua se di dhe merresh me ato gjëra. Prandaj është e njëjta situatë në shqiptarët malëzishë, merremi me gjërat që nuk i njohim, nuk i dim, ndërkohë që nuk e ndjejmë as përgjegjësinë se kemi mbi kurrin fatin e mirë 10.000 shqiptarëve që janë këto troje. Kjo është edhe më e rëndë. Është qartë. Profesor, unë falenderoj shumë që e gjete kohën për këtë bisedë. Faleminderit nga ju, është kënaqësi si çdo herë dhe ju uroj çdo të mirë. Ne si edhe për ne. Mirë shikuesëruar, këtu ka përfunduar edhe emisioni 7.5 për ditën e sotme. Unë ju falenderoj shumë për vëmendjen. Ne do të rikthehemi nesër bashkë me dy kolegët e mia, Alma dhe Livia. Deri atëherë, mirë takofshim.